Ti e di që bëhet fjalë për atë foton e famshme që nuk kam mbetur portal pa e postuar, pa folur, edhe shumë njerëz që çfarë nuk kanë thënë. Ka qenë foto jote me Greg Ramën, me djalin e kryeministrit. U përhapën fjalë nga më të ndryshmet. Besoj dhe ti ke dëgjuar, të ka ardhur mirë, s'të ka ardhur mirë, këtë do na thuash tani. Okay. Po u tha që ju keni një lidhje, jeni në një lidhje. Dhe them drejtën, ajo që mua më duk pak e çuditshme, nuk po them nuk më pëlqeu, ishte fakti që disa muaj më parë dëgjuam për një lidhje tjetër të Gregut, ndërsa tani u tha që ishte me ty. Tani si është e vërteta për ju? Okay. Për sa i përket lidhjes tjetër të Gregut, unë nuk kam asgjë për të thënë, nuk është. Jo, jo, vetëm për pjesën tënde. Nuk është as pak diçka që un kam informacion. Un me Gregun jemi miq shumë të mirë, do të thoja, për shkak sepse nuk e kam njohur Gregun personalisht vet. Unë dhe Gregu kemi miq shumë të përbashkët. Ky ka qenë fakti që ne kohët e fundit jemi bërë shumë miq dhe në fakt ne jemi të gjithë single në atë grupin tonë shoqëror, tani që po e mendoj, dhe kishim dalë të gjithë për 14 shkurt, duke mos e pasur mendjen fare që është 14 shkurti dhe duke qenë në një lokal që nuk kishte njerëz që festonin 14 shkurtin. Duke bërë bisede sipër për diçka që Gregu ka një projekt shumë të ardhshëm, bëm një video edhe ishte thjesht për qeshur dhe un kur po e postoja thash prit se mos ta ludoj njerëzit, un shkruajta Besti. Besti do të thotë anglisht shok shumë i mirë. Edhe e postova, por ndoshta nga që ishin orët e vona nuk e mendova shumë gjatë. As nuk e mendova se njerëzit do ta keq kupton, duke qenë se është Valentini. As nuk e mendova që ishte Valentin, duke qenë se un postoj shumë miq të mi, edhe djem edhe vajza, asnjëherë nuk është përfolur për mua, duke vetë sikur jam në hije, nuk mendova se dikush do flasë për mua, por njerëzit më erdhi keq që kishin ndryshuar fjalën që unë kisha shkruar, sepse unë kam shkruar shok i mirë dhe jo një fjalë tjetër bista apo çfarë kishin përdorur ata. Ato duhet të pyesë, pse tani bisha i. Mendoj se ka gazetar ignorant që nuk din asgjë të huaj, ata që shkruajnë aty dhe i quajnë ignorant sepse të ndryshosh kontekstin e asaj çfarë shkruhet nuk është normale. Pastaj ju lajmëroj gjithë që ju do të shikoni shumë video dhe foto të tjera të mjat me mua dhe Gregun, sepse mbetet dhe do t'jetë një shok shumë i mirë dhe nuk ka asgjë mes nesh. Aq më pak e respektoj shumë, edhe kur ne jemi të gjithë shoqëria jonë me të në tavolinë, askush nuk e mendon që është djali kryeministit, është thjesht Gregu për ne, dhe është një djali mrekullueshëm.